Kur ke qajt për gjunajnë tanë? Kur je vetmu për gjunajnë tanë? Kur je mërzit për gjunajnë tanë? Kur e ke kajt dertin për gjunajnë tanë? Kur ke dhonë sadaka për gjunajnë tanë? Kur e ke bo një vej për të mirë për gjunajnë tanë? Kur dhe kur? Apo i ki ka përsi? Apo ke thonë, a vese Zoti i madhësht? Po me po Zoti i madhësht? Ama këtu është pojenta, këtu është pojenta të ndjenja jote.